Und kannst du persönlich die Herren Ukraine Herren erfunden, kann diese Tour der Akademien Ukraines Katowice und kisha chist monter stüpjet kemi de boim me schwilimet schumte später sa perket krimi eni Identität jo komtar por eni Identität ini Schocerie zivile ne Ukraine. Wenn un men deutsche kjo öste dosta ede risiku mei mad, che mund de Wien ka Ukraine sa perket ede reagimin e Putini. Sepse Putini ka kuptuar shumë mirë. Ukraina është një model politik, një model demokratik, dosta ete një demokraci pak kaotike, por me një shoqëri shumë luftetar, ata kanë dy herë në revolucionet pacifike, në 2004, në 2014, i kanë treguar qithë botës, qëfar është ete lufta për demokraci, qëfar është ete ideja e Evropës, unë mendoj që njerës që jetojnë në kufit, në periferinë e Evropës, kuptojnë më mirë, se sa banorët të qendrave evropiane në Francë ose në Gjermani, qëfar është Europa. Dhe për këtë arsye, kemi të bëjmë me një demokraci shumë të gjallë dhe një me një shoqëri shumë luftetar. Dhe Putini doshta ishte edhe viktima e parë e propagandës të tij, sepse ju keni përmendur edhe idejnë e tij që populli kombi Ukrainës nuk ekziston, që kemi të bëjmë vetëm me Rusin e vogël, por kjo është gabimi kryesor, dhe tani po vërejmë një popull, 20 milion njerës të cilët pura të kratë po projnë lirin dhe dhe suverenitetin e vendit të tyre, dhe kjo me bënd personalisht një përshtypje shumë të madhe, sepse edhe kontaktet personale që unë kam me Ukrajinën, me të regojnë që kam njerës është normale, do më thënë edhe intelektualet që tani po plejnë me parate tyre luftat të shkojnë në front, jo vetëm burët, por edhe kratë. Dhe është e qartë që në Ukrajinë prohet edhe sistemi qytetërimi unë evropian demokratik. Êshtë interesant fakt, edhe kjo gatishmëria e njerëzve të Evropës për me shku për me luftu kra popullit të Ukrajinës që duket e pa precedent, pra vetëm me na kujtu luftën e Sponjës, ku njerës të shkuon për gjithë botës. Kjo është vërtet. Për të luftuar atje. Kjo është vërtet dhe ka jo vetëm një reakim e atyre që tani evropianët që shkojnë tani për të luftuar në Ukrajinën, por unë mendoj që duhet të theksojmë edhe reakimi i shoqërisë civile të ne, do më thënë, nga momenti i par i invasionit rus, kemi të bëjmë me një reakim shumë të fort dhe edhe shumë të qartë. Ne dim që në shumë vendet, rusët kanë plerë, kanë korruptuar edhe elitet politike, në Austri, në Gjermani, në Francë, në Itali. Por duke që kjo kishte asni tikim sa përket opinionit e shumicës, natyrisht mund të shpjegohet edhe me eksistencën e medjave të lirë, televizionit të lirë, kaseteve të lirë, të cilët kanë gjithmonë kritikuar Rusin. Por tani me 10 milion refugjat në brenda Ukrajinës dhe jashtë Ukrajinës, kemi të bëjmë me një katastrofë, me një krim, doshta në krimi më i madhe në historinë pashkohore në Evropë, por unë mendoj që po diskutojmë këtu në Kosovë, Kosovarët din shumë mirë dhe kujtojnë sigurisht edhe vitet në tjetë ku Serbia kanë tjek të njetën strategi të shkaterimit të një kompë të tërte. Ashtu është edhe tani situata në Ukrajinën.